Një kuti misterioze është dërguar direkt nga Snack Ninja këtu në kuzhinën e Andales. Dhe Snack Ninja ka vendosur të na surprizojë me një mystery box. Neve sot Kemi një kuti misterioze me produkte aziatike. Me ushqime Duket sa të aziatike. duruara jemi të ham. Të bëhet fjala për ushqim? Ushqime aziatike. Nga të fillojmë? Tani. Po nisim me këto që duhet ta gatuajmë dhe ta tregojmë. Që nga spicy. Mund ta nisni me këto që janë për të pirë. Okej. Kjo gjëja është me një Është me atë tek Dragon Ball. Është, okej. A do bëjmë kështu? Do Kjo është me një ananas. Shtatë sfera? Kjo është si çaj, kjo është çaj Kjo është e pjeshke. keqe. Po, është iced tea. Iced tea me Di korançe? Jo, është shkruan iced tea. Organic iced tea with peach juice, që nga me pjeshkë. Ua, që nga me ne. Na kanë marrë ne, na kanë bërë çaj në një Si e prodhojnë? në një shishe. Aziatikët? Aziatikët, po. Çajin. Nuk ka shumë sheqer. Kjo ka këtë gjën. Shife, këtu ka një xham. Ka një Qyqa. xham. Më provoj pak Pak të. Është çaj pa çaj. Qyqa, pse bën sikur do shpërthej? Çaj, unë vdes për çaj pjeshke. Au. Po të kishte edhe pak akull. Ka atë shijen e sikur e ke marrë nga pjeshka me atë pulpën. Ha? A quhet pulp? Me atë gjën e pjeshkës? Pulp, pjeshka ka pulpa? Po, edhe ka Pjeshk një pjeshk me pulp.